25 vite me Partinë Demokratike Shqiptare. Partia Demokratike Shqiptare mbrëmbajti Kuvendin e saj në 25 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike Shqiptare. Mbi 400 mysafir, antar, aktivistë e simpatizantë të Partisë Demokratike Shqiptare, themelues të PDSH-s, mysafir të ftuar nga Kosova, Maqedonia dhe Shqipëria, e shumë figura të njohura të politikës mbrëmë ishin prezent në 25 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike Shqiptare. Këtu bim manifestuos të mbajt në restorant Europa 3 në Preshev, të ftuar ishin nga Bujanoci, kryetari Partisë Demokratike, njëri kryetari Komunës së Bujanocit, Nagi Barifi, ai Këshillit Nacional Shqiptar Yunus Musliu, si nga koalicioni qeverisës në Preshev të Bashkimit Demokratik të Luginës. Mysafir special ishin nga Partia Demokratike dhe Lëviza Socialiste për Integrim nga Shqipëria, nga Partia Demokratike Kosovës dhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim në Maqedoni. Ilir Sadriu bëri hapjen e këtij evenimenti ku me himni kombëtar dhe me 1 minutë heshtje filloi ky manifestim. Në fillim u lexua një historik të shkurtër plot 25 vite rrugëtim të Partisë Demokratike Shqiptare dhe për punën e saj. Partia Demokratike Shqiptare, PDSH, është themeluar deri në vitin 1990. Gjatë këtyre 25 viteve të kaluara, një lloj sikurse çdo subjekt politik shqiptar në rajon kaloi nëpër sfida të rënda. Në zgjedhjet lokale të vitit 1992, të para shumë partijake, PDSH nuk ka marrë pjesë, sepse atë botë edhe Kosova ishte përbrem dhe ishte Jugoslavisë në betur, e cila nuk në të pjesë asnjë lloj zgjedhje që Serbi respektivisht në ishte Jugoslavi. Nga vitin 1992, dhe në vitin 2002, skenën politike shqiptare brenda Luginës Preshevës vepruan vetëm dy subjekte politike që të bojnë shqiptare. Pas mbarimit të luftës së ushtrisë shqiptare Preshev në Vezhë dhe Bujanos, në komunat Preshev në Vezhë dhe Bujanos, në vitin 2001 themelohen edhe subjekte politike të tjera të dalë nga ushtria shqiptare për Preshev në Vezhë dhe Bujanos. Madje edhe subjekte tjera më të vogla fraksionen nga partia më e madhe të PDSH-s së bashku, së paku tjera tërë në shenjë pa pajtueshmërie politike brenda subjektit të tjera. Një fakt tjetër e pësoj edhe Partia Demokratike Shqiptare, sepse pas varimit luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës në 10 qershor 1999, jetë deri të largimi antarëve të kryesisë atëhershme dhe aktivistëve të tjerë të partisë. Paraqitet nevoja e fuzionimit të partisë parlamentare e dalë nga PDSH dhe që më 27 korrik 2000 regjistrohet Partia Bashkimit Demokratik Shqiptar në shkurtesë PBDSH. Ky emërtim i partisë zgjati i gjerë në 25 korrik të vitit 2003, kur riregjistrohet me emrin themelues PDSH. Zëri gruas tani ndëgjohet më fuqishëm se vite më të hershme, se më herët janë numruar në gishta, tani jemi të barabart, kushtu u shprehën mbrëmë para të pranishme në një fjalë rasti Albiona Ibrahimi, kryetare forumit të gruas të Partisë Demokratike Shqiptare. Nderuar mysafir, nderuar përfaqësues nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, nga Bujanoci, të nderuara zonjat e mia, forumi gruas, të nderuar aktivist, kryetar të nëndekve, ishte keni ardhur në të festë të madhe në 25 vjetorin e Partisë Demokratike Shqiptare. Nuk dua të zgjatem me fjalimet e tona, sepse na me politikë që merremi shpesh kritikojmë sepse zgjasim fjalimet. Prandaj sot kemi një festë dhe dua të gjithë të ndjehemi krenarë që jemi pjesë e kësaj feste të Partisë Demokratike Shqiptare. Dua të them vetëm dy fjalë për funksionimin dhe rolin e gruas në Partinë Demokratike Shqiptare. Në vitet e mëhershme është numruar në gishta numri i grave që përfaqësonin gruan në pushtetet lokale apo edhe në partitë politike. Ndërsa tash është konkurenca aq e fortë dhe shihet se secila gjen veten, sepse në Partinë Demokratike Shqiptare vlerësohen, bashkohen ide dhe kështu funksionon më së miri si një parti më e madhe në Komunë të Preshevës. Andaj edhe një herë ju
për të përshëndetur këtë manifestim fjalën e Moris dhe Qira Fazliu, kryetar nderi i Partisë Demokratike Shqiptare, i cili ishte ndër themeluesit e parë të kësaj partie. Të nderuar mosafir, të ftuar, mirë se na keni ardhur, zonja dhe zotëri, antar dhe simpatizant të Partisë Demokratike Shqiptare, gëzuar këtë manifestim të 25 vjetorit të veprimës të Partisë Demokratike Shqiptare, parti kjo e cila u themelua ndër subjektet e para në trevat shqiptare dhe me krenari, pa hezitime, pa përkullje, diti që të vazhdoj rrugën e vetë demokratike, duke u përpjekur që me veprimet e saja praktike të bëj demokratizimin e vërtet edhe në trevat tona këtu në Luginë të Preshevës. Është kjo rrugë, jo e shkurtër, që paraqet një çerek shekulli të ngritjes sonë, rrugë kjo e cila dëshmon se edhe foshnja e lindur para 25 vitesh ka hyrë në moshën burrore. Të gjitha statistikat shkencore llogaritin se çerek shekulli është çerek shekulli që paraqet ndrimin e brezeve. Partia Demokratike Shqiptare ka ditë që të respektoj pluralizmin e vërtet, të bëj ndrimin e udhëheqjeve, të cilat u tregun fatmirësisht të suksesshme këtu te ne. Mund të merret si model i ndrimeve me marrëveshje paraprake, të cilat garantojnë suksese si që ishte kjo e jona. Është krenari se kemi ditë të bëjmë manevrime politike, kemi ditë të ofrojmë bashkëpunime edhe me subjekte tjera, duke ju ofru se dim edhe të bashkëpunojmë, por edhe të kundërvehemi. Mu për atë, Partia Demokratike Shqiptare në fillim ka bërë bojkotimin e zgjedhjeve, më vonë për të ofru bashkëpunime dhe për të se ndërtu për të pa se a mund të shkohet suksese me një marrëveshje reciproke, dhe kjo bëri të ditur se edhe kur subjektet politike din të bashkunojnë, sukseset në një Serbi që fare njoj, vështirë është që të realizohen. Pak më pare dëgjut se për shkak të vështërsive të veprimeve politike, për shkak të ngushtimit të hapsirës vepruse, mas shumë konsultimesh, Partia Demokratike Shqiptare për të vazhdu me primitarin në atë periud e patarësyshme që të bashkohet me një parti si motër, parti parlamentare, dhe e mërë emri jemi për BDSH, Parti e Bashkimit Demokratik Shqiptar, ministria në kërkesat tona për të bërë regjistrimin, keziton të ajo pëlqimin për regjistrim, me një përcjellje se qëfar janë synimet e bashkimit shqiptar, duke na kufizuve primtarin vetëm në Preshev, njështisht në Luginë të Preshevës. Edhe suksese më të mba, kështu që me marrin e pushtetit lokal, keni dëshmu se tim të qeverisin tim të korëmë suksese dhe t'jafi mesaje shumë të drejta, shumë të mira, të cilët këtë një do të shkojnë në të mirën e popullatës.
sukcesit do të kenë edhe më të mëdha dhe më të mira, nëse anashkalohen interesat grupore, partijake, dhe nëse gjithmonë kemi moto të mirën e kësaj popullate, uroj që të arrini të manifestoni edhe 50 vjetorin e veprimit të partisë, gëzuar për të gjithë dhe dhe të kënaqemi sonte ashtu siç duhet. Faleminderit. Fjalën e morën edhe nga Bujanosi, Nagi Barifi dhe Jonus Musliu. I ndërruare kretarë Partisë Demokratike Shqiptare, Zotri Mustafa, të ndërruar profesus të partive dhe Shqipria, Kosovo, Makedonia, të ndërruar andarë të Partisë Demokratike Shqiptare, po para se gjitha është të ndërruar në vazër në mërë. Vërjemi që të uroj 25 vjetorin e juaj i cili nuk ka qenë i lehtë që nga themelimi e vetësor. Por, të jemë një garancion se të keni edhe mbështetjen e Partisë Demokratike me dashurinë të cilën e kemi shumë të dijshëm dhe vëzhgueshëm. Urime për shumë ditë. Por sot, vëzhgueshmërit tonë me Shqipëria, Kosova dhe Macedonia, përveç se e ka nderuar Partinë Demokratike, i ka nderuar edhe shqiptarët e Lidhjes së Shqipërisë. Andaj, të integrim të gjithë partive nga qënë se shqiptarët do të jenë në një shtetë të bashkuar, por ajo do të jetë Europa bashkuar. Urime dhe sukses. Të nderuar vlezër nga Shqipëria, Kosova, Macedonia, i dërori Zoti Mustafa, kjo është një pes për qytetarët e Luginës Preshevës. Rastësisht, kynës të pes vjetor nuk i ka bashkuar vetëm simpatizant e Partisë Demokratike Shqiptare. Po shose, tu bashkohet Luginën Preshevës, tu bashkohet mendja, tu bashkohet një ideal, tu është një veprimi konkret për bashkim kombëtar, sepse kjo rrugë që ka lëviz që 25 vjet është edhe në platformën tënde për të zgjidhur problemin e shqiptarëve. Kjo rrugë është e hynja, e juaja, e luftës së ushtrisë qytetare të Preshevës, Medvedës dhe Bujanosit. Natyrisht se viti 2014 të dalë në një listë për të bashku forcat për zgjidhjen e problemeve të shqiptarëve. Nuk ka qenë le, por kjo organizim, kjo forcë bashkoi mendje dhe sot po bashkon forcën reale të Luginës së Preshevës. Mendoj se tani gjithçka do të jetë në funksionimin e sipër për zgjidhje të jo vetëm të tekstit, jo vetëm të asocionit të cilët e formuam bashkarisht për shqiptarët, por nesër bashkarisht dhe të apojnë edhe bashkimin kombëtar. Për të përshëndetur të pranishmit fjalën e morën dhe mysafirët nga larg, si Bastrimus Murati, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike e Kosovës, Luan Rama, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Lirim Shabani, ministri i pushtetit lokal në Maqedoninë nga Bashkimi Demokratik për Integrim, si dhe Gerti Bogdani, përfaqësues i Partisë Demokratike dhe Shqipërisë dhe një herë deputet në parlament. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare për Preshevë, zoti Naklim Mustafa. Falenderojmë që në ke bashkuar gjithë shqiptarëve kudo që jemi. Turojmë këtë përjetor dhe turojmë ty bashkarisht me ata që e themeluan këtë parti, se keni kaluar shumë stida dhe keni ushtruar shumë punë të pritshme për Luginën e Preshevës. Lejoni që të përshëndes veçanërisht themeluesit e partisë Demokratike Shqiptare, para 25 vjetësh, u kam qenë edhe unë prezent aty,
edhe këta që janë këtu, edhe ata që nuk janë këtu, sepse ishin kohë të rënda, atëherë kur vendosët, organizonin një supje veç mas me atributin shqiptare. Në këtë drejtim, pranoni urimet e Partisë Demokratike të Kosovës dhe liderit e saj mbështetit të madh, jo vetëm të Kosovës, po gjithë rajonit, zotit Hashim Thaçi. Ju sot jeni bërë zotët e vetvetes, jo për faktin se po ushtroni pushtetin lokal këtu, po për faktin se jeni ka zhvilloni një politik progresive, demokratike, për banorët e kësaj pjese. Dhe në këtë drejtim, dëshirojmë që edhe në tanë mund të punoni. Ju do të keni për krajën, edhe të Kosovës, edhe të Shqipërisë, edhe të Maqedonisë, të Shqiptarëve atje, aqë sa ju do të punoni këtu dhe sa ju do të keni të vendosur për të realizu qëllimet tuaja. E dim se nuk e keni vetë, por duke ju njohur edhe nga e kaluara, edhe nga kjo e sotja që po bëni, besojmë se do të arrini atje ku i keni ato objektivat e juaj. Zoti Kryetar Mustafa, në fund, lejo që emër Partisë Demokratike të Kosovës, urojmë edhe një shëndet dhe t'i prish saj partije edhe matutje, sepse zeqen që e kia t'i ofër e ke pas një mësus të mirë dhe një njeri që të respektojnë edhe ta një tutje. Urime kjo 25-jetor dhe urime edhe për përjetoret e tjerë. Falem dhe. Inderuar Zoti Kryetar i Partisë Demokratike të Shqiptarëve Luginës dhe Shedës, dashur vlezër dhe motra, së pari të shiroj që në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të kryetarit saj, Zotit Ilir Meta, të uroj gëzuar 25 vjetorin e themelimit partijës tuaj. Natyrisht që 25 vite nuk janë shumë në jetën politike të një subjekti, por duke pas parasysh realitetin politik në të cilën është themeluar, ka ushtruar aktivitetin e vetë, dhe në cilën jeton Partia Demokratike Shqiptarëve të Luginës dhe Shedës, këto janë 25 vite të lavdishme, janë 25 vite të mbushura me luftë, me përpjekje, dhe për këtë arsye ky përjetor merr një dimension dhe një nder të veçantë. Për mua është një nder i madh që jam sot këtu në mes të vëllezërve dhe motrave të një gjallë, mes shqiptarëve të Luginës dhe Shedës, dhe këtë nderë dhe nderim të veçantë të dëshiroj që ma theksoj dhe njëherë edhe në emër të kuvendit të Shqipërisë dhe në emër të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë se ne ndjehemi krenar me rezistencën, me qëndresën, me heroizmin dhe me dashurinë e gjithë shqiptarëve të Luginës dhe Shedës. Lugina e dhe Shedës për ne është një referencë. Vlera është papërsërisht. Është një referencë qëndrese, është një referencë atë dashurie, dhe për shkak të kësaj, unë në këtë tupim, sot këtu do t'i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, kudo që janë, që në jetën e tyre duhet vinë domosdo një herë në Luginën e Preshedës, për të takuar shqiptarët e Preshedës, për të takuar këtë tokë që është referencë atë dashurie dhe heroizmi shqiptarë. Përndaj, më lejoni të uroj suksese, të uroj punë të mbarë dhe me qënë se jeni dhe në vigilje të pititri, të uroj të gjithë dhe nga zëmra juve, familjet e tuaja dhe gjithë shqiptarëve të Luginës Preshedës, në to ku ata janë gëzuar vitin e ri me më shumë suksese, me më shumë të mira, me më shumë begati. Dhe për të mbyllur fjalën time, dua të sjell për para jush 4 vargje të një këngë shqiptare e cila thotë: për flamur, për gjuan pare, ngjallen prap herojt nërvare. Mos më zëmëro se flak me strali, për lirin së falë shqiptari. Asin të ndërën, si të të kemë mesin e juj, më ljenë shumë ratë, kur jam
do të dinë që janë prioritet kushtetues për Partinë Demokratike të Shqipërisë, janë prioritet programor për Partinë Demokratike të Shqipërisë, që nga dita e parë themelimit saj, deri në ditën që ajo do të vazhdojë të ekzistojë. Dashurinë që unë shpresoj dhe ju uroj, jo vetëm 25 vite të ardhshme, pa akoma dhe më shumë se 25 vite të ardhshme, forcë, prosperiteti dhe bashkimi. Ju uroj duke qenë që jemi në prag të këtij fundviti, një vit të ri sa më të mbarë për gjithë shqiptarët kudo që janë. Në gjithë trenat ku ka shqiptar, në gjithë shtetet dhe gjithë kontinentet ku ka shqiptar. Kur jemi bashkë, jemi pa diskutim gjithmonë të fortë. Dhe këtë nuk do ta bëjmë dhe nuk do t'ja kujtojmë vetëm në rast për gëzimesh, vetëm në rast për vjetoresh, por këtë gjë do t'ja kujtojmë vetes çdo ditë punës dhe jetës tonë si politikan për të mirën e shqiptarëve në përgjithësi, për të mirën e kombit shqiptar në tërësi. Unë ju falenderoj dhe një herë urimet më të përzemërta, suksese. Më pas fjalën e mori dhe kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Ragmi Mustafa. Të nderuara zonja e zotrin, të dashur aktivist dhe kryetar në ndekësh institucionet Partisë Demokratike Shqiptare, dashur miq partive politike të regionit. Falënderimet e para në lidhje me natën e sotme, 25 vjetorin shënimit themelimit Partisë Demokratike Shqiptare, do t'ja dedikoja themeluesve të viteve 1990. Ishin ditë shumë të rënda për shqiptarët, sepse gjitha vendet e rajonit sa po dolën nga sistemi monizmit, por këtu në Serbi ishte të mëra. Dhe nuk lejuheshin që shqiptarët të tubohen dhe grumbullohen në më vete, të themelojnë partit e tyre politike që do të drejtojnë dhe udhëfejnë vetë vetën, për të gjithmonë iniciativat të shqeveqiane për të qenë pjesë e partive politike serbe. Në shumë vende, në shumë institucione shtetërore, në përshkolla, gjyqje, shtëpi shëndetje të ngjashme, detyronin në vendin e punës shqiptarët që të lidhen në Partinë Socialiste të Diktatorit Ballkanit Proshevit. Por, aktivistët, nismëtarët, themelusit e Partisë Demokratike Shqiptare ishim bindur se edhe kjo sfidë do të kaloj fatmirësisht dhe u themelua partia e parë politike shqiptare Lugin Preshevës dhe po vazhdon sot për të vazhduar edhe shumë shekuj në të ardhmen që të orientoj dhe drejtoj shqiptarët. Falënderimin e dytë do t'ja nisja partive politike shqiptare të regionit dhe këtu në Lugin Preshevës që sonte janë bashkë me ne për nda emocionet e një feste shumë madhe të 25 vjetori themelimit Partisë Demokratike Shqiptare në kohë dhe rrethana shumë vështira që akoma fatkeqësisht në base në ato rrethana është duke funksionuar, por gjithmonë Serbia sillet me metoda më të modeluara për diskriminimin e shqiptarëve. Qenia e zotit Basrimus Murati, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike të Kosovës, na sjell këtu dhe na shqiptarë. Faleminderit Kosovë. Qenia e sekretarit përgjithshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të Komitetit Popullor Parlamentit Republikës Shqipërisë, zotit Luan Rama, na sjell dhe kryetarin e Kuvendit Popullor të Republikës Shqipërisë, zotin Meta, të bashkë me ne. Faleminderit Shqipëri. Qenia e zotit Jerti Bogdani, deputet i Parlamentit Republikës Shqipërisë, patyshim nga radhët e Partisë Demokratike na solli mesazhet dhe ofertionet dhe gjithë ato opinionet të kryetarit Basha, por edhe të ish kryeministri shqiptar Sali Berisha. Faleminderit.
Kemi të ministrin e pushtetit lokal nga radhët e bashkimit demokratik për integrim Maqedonisë, zotin Jurin Shabani, që nga soli dhe komandantin Ali Ahmeti mes nesh. Faleminderit. Pa të shumëse dhe Kenya e kretarit partijës demokratike në Bujanos, zotin Aki Parifi, nga bërë që të ndihemi të bashkuar aq më tepër. Dhe, pa të shumë, kretari Lëvizjes Progresit Demokratik, zotin Yunus Musliu, ish komandanti u qeshtërimtare për shefë Bujanos me dvejtë, faleminderit dhe prezencën e juar. Revokimi i kujtimeve 25 vjeçare do të jetë shumë i gjatë. Po megjithatë do të përpiqem që sa më shkurt të bie kësaj, sepse janë të njohur ata në maratonat, por do të ndalem vetëm në misionet kombëtare që ka kryer Partia Demokratike Shqiptare për këtë 25 vjeçare. E para ishte më një herë me fillimin e sistemit floral shqiptar. Në 1 dhe 2 mars të vitit 1992 ishte protagoniste dhe këngulte shumë e vendosur për të organizuar referendumi për shprehjen e lirë të shqiptarëve në Preshevë, Bujanos, Medvedë për një autonomi territoriale politike me të drejtë bashkëngjitje Kosovës, ku të gjithë shqiptarët e votuan dhe atë po e ruajnë me një entuziazëm shumë madh, me një fanatizëm shumë madh, dhe kjo është pushtetuta e Luginës Preshevës. Ne po kontikojmë, po e luajmë, po me gjitha të e gjithmonë do t'ja transferojmë generatorët të reja, sepse është një verdikt i popullit të cilin nuk mund ta ndryshojë askush. Ndërkohë, me një herë, me fillimin e luftës, Kushtrisë Shkrimtare Preshevë Bujanos në Medvedë doli për krahësaj duke mbështetur moralisht, politikisht dhe materialisht çdo shqiptar i këtyre trevave. Dhe padyshim vitin 2006 duke përcjell rrethanat politike region, sidomos Republikën e Kosovës, ishte përsëri protagoniste për miratimin e një platforme politike ku për herë të parë të bohen këshiltarët shqiptarë komunave Preshevë, Bujanos, Medvedë, duke ndërtuar një guvern të këshiltarëve shqiptarë këtyre tre komunave, dhe edhe pse Serbia vazhdimisht mundohej që të shpërkalloj. Por ai edhe sot e kësaj dite është jetjat dhe të të mbetet gjithmonë për momente kruciale të shqiptarëve të Luginës Preshevës. Atër kemi miratuar platformë politike, të cila pasusi fundit është vendosur përsëri me votat e lirat shqiptarëve të këtyre tre komunave që në momentet e ndryshimit kufive eventualisht në region Lugina Preshevës, Komunë Preshevë, Bujanos e Medvedë do vazhdimisht do të lidhen dhe do të jenë pjesë integrale e Republikës Kosovës. Atje ku pasinimin gjithë shqiptarë. Atje ku gjithë shqiptarët e Luginës do t'dieshin më lirë, më të qetë dhe më të rehatshëm. Po me gjithë atë, akoma më tepër, vazhdojnë sfidat e përditshme që përballeshim me institucionet e Serbisë dhe gjitha veprimet politike që ka nisë dhe ka qenë diskutare Partia Demokratike Shqiptare, pa dyshim se her pas her kanë trondit qeverisë në kandim për vitëve 2008 në Beograd. Dhe kjo atë fundit është me pati shimë formimi asociacionit komunave me shqiptarë autokton në Preshevë, Bujanos e Medvedë, i cili pati shimë se do të nërtojnë dhe një lidhje më të fuqishme partive politike shqiptare që veprojnë Luginën e Preshevës për ditë me orientu edhe më tutje politikën drejt integrimeve që patyshim janë integrimet e para me Republikën e Kosovës. Atëherë, kujtoj se dhe gjatë këtyre viteve 10 të fundit në institucionet e pushtetit vendor kemi arritur të cilin ndryshimet konsiderushme si në infrastrukturën rrugore, furnizim me
energji elektrike, ndërtimin e mjeteve kanalizime fekale, por ajo mbi gjitha që është hapja e maternitetit për nënat shqiptare në Preshevë Bujanos. Faleminderit Shqipërisë, faleminderit Kosovës për ambli modeste që dhanë që ai të jetohet. Sa sot është duke funksionuar, për çdo ditë falinje, kjo është mësia më e madhe e jona, sepse kishim pa dyshim edhe investitor të tjerë si nga vendi, por edhe të huaj të krish pasia të portale, por edhe pse ishin të dy më të vogla, ishin më të mëdha moralisht dhe politikisht. Atëherë do të falenderoja për zemërsisht në emrin tuaj gjithë i tharë dhe antarë Partisë Demokratike Shqiptare, Shqipërinë dhe Kosovën, pa dyshim dhe Makedoninë, për pranimin dhe inkorporimin e studentëve shqiptarë në universitetet e teritorit të Republikës Shqipërisë, Republikës Kosovës dhe Makedonisë, dhe që student trajtohin një lloj sikur se ti je shqiptar Shqipërisë, shqiptar Kosovës ose shqiptar Makedonisë. Dhe ky trajtim na bën që krijojmë një komoditet për parësie ne shqiptarët e Luginës ndaj gjithë të tjerëve, sepse jemi pranueshëm dhe të trajtuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Hapja e Universitetit më të ri në Tereza në Shkup, pa dyshim se është dhe një port edhe më e madhe për inkorporimin dhe integrimin e shqiptarëve të Luginës për kryer studime universitare, që është një gjë më imediate, një qëllim më parësor i shqiptarëve, sepse me hapjen e universiteteve mbyllen shumë burgje. Shqiptarëve, përveç këmbërsisë që jetojnë këtu, përveç kërkesave të vazhdueshme tona për të jetuar të drejtat individuale dhe kolektive, padyshim se dhe kërkesës vazhdueshme për jetësimin e referendumit 22 marsit vitit 92, mbi të gjitha në vynë dhe shkollimi. Atëherë, kolektive të pasajshme, u shkojnë gjithë atyre autoriteteve që hapa portat si në Kosovë, Shqipëri dhe në Makedoni. Përfundimisht, dua që këllë me atmosferën e festës, shënimit 25 vjetorit të menimit Partisë Demokratike Shqiptare, që ndresës shqiptarëve autoton në Preshevë, Bujanosë dhe Medvedë, duke u zotuar përfundimisht se bashkë me liderët tjerë dhe parti tjera politike shqiptare do të ecemi gjithmonë në drejtim të integrimit me Republikën e Kosovës. Faleminderit dhe gëzuar. Ishte një javë, gjithmonë të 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 25 vjetori i Partisë Demokratike Shqiptare vazhdoi me festime me këngë dhe mini dartë përgatitur për të gjithë pranëshmit.